Luizelli dhe Olga Gixhari vendosën të bëjnë paqe të eksagjeruan filmin në kuadrë të dashurisë ku luajnë rolin e një çifti. Kimia e tyre ishte ajo çfarë u komentua më së shumti nga audienca, por edhe nga stafi krijues i filmit. Mirë po për post bashkëpunimit të tyre që rezultoi suksesshëm, Luizi sërish nuk i haron përplasjet e shumta që ka patur me Olgën gjatë qëndrimit në Big Brother VIP. Në një intervistë dhënë gjatë premierës së filmit në Shkodër, Luizi u shpreh se nuk i haron kur ato që ka kaluar, por shtoi se me Olgën u bashkuan për të sjellë diçka të bukur.